Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka dhënë sot betimin para deputeteve në kuvend me të cilin shënon edhe fillimin e mandatit të tij të dytë presidencial, duke mbajtur dorën e djathtë mbi kushtetutën e Serbisë dhe ungjillin e Miroslavit, librin më të vjetër serb, Vučić shqiptoi tekstin e betimit. Betohem se do t'i kushtoj të gjitha përpjekjet e mia për ruajtjen e suverenitetit dhe të gjithë territorit e Republikës së Serbisë, përfshirë këtu edhe Kosovën dhe Metohinë si pjesë përbërëse të saj, si dhe ushtrimin e të drejtave dhe lirive të njeriut dhe të pakicave, respektimin dhe mbrojtjen e kushtetutës dhe ligjet duke ruajtur paqen dhe prosperitetin e të gjithë qytetarve. Pas kësaj, a i kanë nënshkruar tekstin e betimit, ndërsa deputetit dhe tëftuarit e kanë pritur me duartrokitje. Serbia do të ruaj me xhelozi neutralitetin e saj ushtarak, theksoi sot presidenti Aleksandar Vučić duke i drejtuar kuvendit të Serbisë pas betimit për mandatin e dytë presidencial. Vučić përkujtoi se Serbia nuk është politikisht neutrale sepse është në rrugën europiane, por ka theksuar se ne duam të ruajmë neutralitetin ushtarak. Ai shtoi se ne duam të kemi të drejtën për të mbrojtur kufit tan, vendin ton dhe theksoi se sot kemi me shumë fuqi financiare për këtë se sa kemi pasur më parë. Sot Serbia nuk do të ishte më prej e lehtë për askënd, si që ishte pavarësisht zemër son të madhe në vitin 1999, është diçka për të cilën jam krenare, nuk sulmojmë kërkënd, nuk kërcnojmë kur, por askush nuk gëzën dhe askush nuk do të ketë as lehtë për shkak të interesit të ti geopolitik të na sulmoj, nuk do të lejojmë të sulmoj Serbinë. Jo sepse ai na do apo jo, por sepse Serbia është më e fortë dhe është më e fortë fal popullit dhe qytetarëve të Serbisë, tha presidenti. Serbet nga Kosova dhe Metohia mbritën sot në Beograd për të mbështetur presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, i cili u betua për mandatin e dytë presidencial në Asamblinë Kombëtare. Qytetarët, të cilët rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm janë nisur me autobus nga pjesa veriore e Mitrovicës dhe Leposavicit, janë mbledhur para kuvendit rreth orës 11, ku janë bashkuar edhe përfaqësuesit politik të serbe nga Krajina Jugore dhe zyrtarët e listës serbe. Ata theksuan se nuk kanë pasur të vështirë të udhtojnë 5 orë drejt kryqëtetit për të përkrahur Vučićin, i cili, si thonë ata, është gjithmonë me popullin serb në Kosovë. Vera Arsenijević nga Leposavici ka thënë për mediat se serbet nga Kosova dhe Metohia janë gjithmonë me presidentin Vučić dhe jurojnë shumë sukses në mandatin e tij të ri. Pavarësisht nga shantazhet dhe presionet e reja që Perëndimi po përgatit për Beogradin në një sulm diplomatik gjithnjë më intensiv dhe pas bisedimeve midis presidentit serb dhe rus Aleksandar Vučić dhe Vladimir Putin dhe marrëveshjes së gazit, Serbia nuk do të ndryshojë kursin e saj të politikës së jashtme, tashmë të vendosur, as nuk do t'i bashkohet sankcioneve kundër Moskës, shkruajnë gazeta Novosti. Lidhur me mesazhet e politikës e uljes në dy karrike, i ka ardhur fundi, leadershipi i shtetëror serb thonë se Serbia është ulur vetëm në një karrik atë të Serbisë dhe se nuk vendos masa kufizuese, jo për shkak të marrëveshjes së gazit, por për shkak të parimeve, çfarë nënkuptojnë sanksionet. Lidhur me presionin ndaj Beogradit për shkak se ai nuk po i bashkohet masave ndëshkuese ndaj Moskës, presidenti Vučić po ashtu ka bërë të qartë se këtu nuk bëhet fjalë për dashuri apo urrejtje, por për integritetin e Serbisë. Vučić ka theksuar se nuk do t'i dorëzohet kur presioneve dhe disa herë ka përsëritur se Serbia nuk është e dashuruar as me lindjen dhe as me Perëndimin. Përfaqësuesit e partive opozitare të Kosovës javën e fundit kanë pasur takime më intensive me bashkëdhjetarët e tyre në diasporë, shkruan Telegrafi. Duke shtuar se për njohësit e ngjarjeve politike, ky është një mesazh se po përgatiten për zgjedhje të reja parlamentare. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ljumir Abdigjiku, të dielën ka zhvilluar takime me mergimtarët dhe strukturat e kësaj partije në disa vende europiane, ndërsa kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka zhvilluar një takim me bashkëdhjetarët e tij në Lozanë.
Lideri i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, dy javë më parë ishte në Aragou të Zvicrës, ku u takua me diasporën vendase. Albin Kurti thuhet se ka pasur në mënyrë të gjashme gjatë vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Zvicër. Profesor i shkencave politike Dritro Arifi tha se është vërtet që ka pasur elemente në partitë opozitare, por edhe në pushtet që po lëbojnë për të mbledhur sa më shumë vota dhe përkras në diasporë. Sipas tij, kjo sinjalizon edhe se mund të ketë përgatitje për zgjedhjet dhe grumbullimin e antarëve në diasporë. Sergej Gajdaj, guvernatori i rajonit të Luhanskës dhe forcave ruse kontrollojnë përfaqësisht gjysmën e Donjeckut të Veriut. Disa ditë më parë ata njoftuan se qyteti tashmë ishte i pushtuar, por nuk është kështu. Djem tanë janë atje, do të thotë rusët nuk mund të levizin lirshëm atje, tha Sergej Gajdaj. Gjegandi rus i energjisë Gazprom ka thënë se ka ndërprerë furnizimin me gaz për një klient holandez Gaztera, pasi nuk ka paguar për furnizimet me gaz në prill. Theksohet se pagesa duhet të bëhet në përputhje me skemën e gazit për rublen, e cila është urdhëruar nga presidenti i Rusisë Vladimir Putin. Ministri i Jushtëm rus Sergej Lavrov do të mbrijë në Turqi me një delegacion ushtarak me 8 qershor për të diskutuar krijimin e një korridori të mundshëm detar për eksportin e drithërave ukrainase, tha ministri i jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu. Moti sot do të jetë pjesërisht i vranët dhe me ngrohtë me ndryshime intervale me diell dhe rreshjet e shkurta shiu. Temperatura me ulët e ditës do të sillet nga 10 deri në 16, kursa jo më e larta nga 24 deri në 30 gradë Celsius.